Në qoftë se gjithë këto problematika të energjisë, atëherë duhet të hedhim syt tek energjitë rinovueshme, tek energjitë fotovoltaike, të cilat në diellin shqyrë kemi me shumicë. Kemi 300 ditë me diell në këtë Shqipëri të bekuar. Dhe kur vjen puna, megjithëse ne si biznes kemi qenë pararoj dhe kemi marrë një mega për dy biznese që kemi, Stefani Nko, Birra dhe Testela, që janë dy biznese, kemi marrë nga 500.000, në ratë parë kemi qenë të kufizuar nga fakti se vetëm 500.000 mund menim për çdo biznes. Kur ndërkohë, po kështu është ligji, ligji është, unë nuk kam të drejtë të marrë më shumë se 500.000 si biznes. Kur ndërkohë, po, mund të masherosh, kush është sensi, pse të kufizon? Sensi është pa logjika. Sepse smeret njëri me këtë punë. Sepse neve konsumojmë, të dy bizneset konsumojmë rreth 2.7 mega. Mega, po. Ose 2.7 milion kilovat. Në gjithë vitin. Kurse, ne morëm dhe u munduam të investojmë për 1 mega. Do më 1/3. Me qëllimin e vetëm që kjo 1 mega të mos në e kaloj asnjëherë nivelin minimal të konsumit tonë, sepse do në shkonde kotë. Po. Shqyrë kote fundit, ka dal një vendim, që çdo gjë që na të pronë, do më çdo gjë që ne prodhojmë, e konsumojmë vetë, dhe çdo gjë që na të pronë nga ne, mund të kthejmë në rjetë. Pa, i cili, kilovat që... edhe ky nuk është shumë i qartë, po e vërejtojmë, jemi në 10 ditë të para, në 10 ditë kemi që kemi mundu këte, por, përse mos vendosim dhe një mega tjetër, shumës? Përse mos vendosim dhe 10? Edhe përse mos ta ulim nivelin e... Ore, kur thua, përse mos prodhojmë vetëm energji, shumës? Edhe ta shesim, kur që ka që problemi i madhë. Po. Edhe përse, së treti, përse shteti nuk arrin të ketë një incentiv për këtë punë. Shteti italian, me cilët ne kemi kopju gjithë legislacionin, jep 34%, 35%, e pagon për ata që e bëjnë këtë punë, duke i quajtur industri të rinovueshme, që për hir të biosferës e tjera tjera, për të shpëtuar gjerëzimin nga këto CO2-shat të tepërt të qenë, dhe për këtë punë incendon, ose jep diçka plus, stimulon. Dhe këtë bën stimulon. Përse vendi jonë nuk ka? Vendi jonë kanë nxjerrë një teori që ne kemi goxha energji të rinovueshme, sepse e marrim nga uji, nuk e marrim nga... Dhe kjo është gjë shumë mirë. Por kjo, dersa qika e pa mjaftushme, është edhe me risk, sepse... Edhe nivellet e ujrave pështerojnë, po bien. Atëherë përse nuk arrim do të bëjmë të punë? Prandaj,